Në vigjilje të festës së Fitër Bajramit, Komuna e Gostivarit në bashkëpunim me ndërmarrjen publike komunalec janë duke realizuar aksionin për larjen dhe pastrimin e të gjitha rrugëve kryesore të qytetit. 6 kamion cisterna gjatë orëve të natës së kaluar kanë përshkuar një pjesë të madhe të rrugëve të qytetit, kurse pjesa e ngelur do të kryhet sonte. Janë përfshirë të gjitha rrugët kryesore të qytetit që nuk posedojnë sistem hidranti, kurse paralelisht bëhet edhe larja e rrugëve që kanë hidrant të instaluar. Ndim logjistike në drejtim të realizimit të aksionit ka ardhur nga qyteti i Shkupit përmes ndërmarrjes publike higjiena komunale. Aksionin nga afër e ka ndjekur kryetari Nevzat Bejta, shefi i kabinetit Bashkim Mazani dhe drejtori Mehmet Ali Xhaferi. Në aksion janë vënë në funksion 3 kamion cisterna të ndërmarrjes publike higjiena komunale nga Shkupi, 2 cisterna të njësitit të zjarfikëse në Gostivar, si dhe një ndërmarrjes publike komunalec. Komuna e Gostivarit dhe ndërmarrja publike komunalec falenderojnë kryetarin e qytetit të Shkupit Koce Trajanov dhe drejtorin e ndërmarrjes publike higjiena komunale Rakip Doçi për mbështetjen e ofruar. Është kjo era e parë që në qytetin e Gostivarit realizohet një aksion i tillë masiv për larjen dhe pastrimin e rrugëve.